prismus. Dick Armey, politikan amerikan, thot një, ka një aforizm fantastik, thot një, zgjuarsi të tillë që duhet respektuar dhe duhet bazuar në jetën tënde, kur duhet bazuar në të, sepse sigurisht përbën edhe një lem që duhet ta marrësh pa vërtetim. Ai thot kështu. Janë tre grupet të që jetojnë jo me lekët e tyre. Do të thonë teorikisht jetojnë me lekët e tjerëve. Këto tre grupe janë fëmijët, hajdutët edhe politikanët. Dakord? Tre grupe, thot Dick Armey, jetojnë duke shfrytzuar parat e tjerëve. Edhe sigurisht janë fëmijët, nuk kanë si të punojnë, edhe janë prindet zakonisht që i mbajnë, mos paqin prind, do kenë shtetin, po pa themi prindet, hajdutët, dhe hajdutët sigurisht do të vjedhin ty, e do kenë jetes tyre, dhe politikanët. Politikanët i paguajmë ne, të gjithë bashkë, me në taksat, edhe paguajnë edhe jetojnë politikanët, edhe jetojnë mirë. Qalire kanë këty grupi i dytë me grupin e tretë, se qëllon shpesherë që grupi i tretë, përveç se është politikan, dhe sigurisht që do të shfrytëzoj taksa pagusit dhe do marrë parat e ti nga taksa pagusat e ati shteti, të cilit i përkasin, është edhe hajnë. Pra, është dy fish, paguhet dy fish nga taksa tona. Kur kam fjalën, e kam fjalën se akoma nuk na është mbushur mendja, jo vetëm si popull, po si shoqëri në përgjithësi, jo thjesht si turm, që do të pranojmë të punë, si po thamë vazhdimisht popull, paka shumë e kemi krijuar idenë se është një turm, po po themi shoqëri, një shoqëri është në krahasim me turm është më e kultivuar, është një diçka e cila sigurisht ka një arsim më tepër, ka një mënyrë jetese e cila është normalisht i përqaset ose i afrohet demokracisë, i afrohet rregullave, i afrohet, nuk e di, ligjeve, zbatimit të tyre. Në një farë mënyrë quhet shoqëri dhe jo turm, jo popull. Sigurisht unë nuk mund të them se populli është një turm, por shpeshherë njerëzit e bëjnë këtë gabim. Tashi, kur do na mbushet mendja se të tillë politikanë, e sidomos këta tonët, e sidomos ata të cilët nuk kanë popull me vete, por bëjnë edhe hajnat më të mëdhej të mundshëm në shoqërinë e politikës shqiptare. Sepse që ti jesh një politikan që përfiton parat e taksa pagusve të këti populli, do të thotë që ke popullin mas vetes, në një moment që nuk ke dhe popullin mas vete dhe fillon e përdor trupin, fillon e përdor përleshjet, fillon e përdor zjarin, rifesh, grindesh, të regon që nuk ke popull, se po të kesh popullin me vete, nuk ke nevoj që të bësh mundës ti, nuk ke nevoj që të rifesh ti me gardën, nuk ke nevoj që të shtysh e të shtyhesh ti, për qa duhet të bësh këtë punë, po kur nuk ke popull, sigurisht do të bësh ti. Sepse jo vetëm që nuk ke popull, po nuk ke as mendim, duke mos pasur mendim, nuk të vjen as populli nga pas. Thjeshtje duke shfrytzuar, pa lejen e popullit, po me emër të popullit, parat e ti. Edhe parat e ti e di si i shfrytëzon, duke ndezur zjarr, duke shkatruar parat e tjera, dhe njëkusisht duke mos pasur mundësin që të kesh edhe njerëz të tillë, dhe të gjitha këto justifikohen me diktaturën. Imaginoni të shi kujt i thonë këto diktaturë. Imaginoni në diktaturë të bëjnë njerëzit si që bëjnë këta. Cila është ajo diktaturë që do t'i kishte lejuar këta të djegin institucione, të gjuajnë molotov, të rrifen me policë dhe mushtar? Cila është ajo diktaturë që do t'i kishte lejuar dhe toleruar njëkohësisht? Jo vetëm që nuk do kishte mundësi, po nuk do kishte as aftësinë e mendimit deri atje, sepse sigurisht popullin pastaj do ta përfaqësonte dikush tjetër. Ai tjetri i cili sigurisht do t'i kishte kapur për veshësh këta, në mos të shkullur, prejer, veshët, dhe pasaj do t'ju kishte treguar se çdo të thoshte fjala popull dhe çdo të thoshte fjala diktaturë. Do të kuptonin jashtëzakonisht mirë se çfarë do ishte kjo. Po kjo është pjesë e demokracisë. Ashtu si thot Dick Armey, këta
janë pjesë të atyre tre grupimeve të cilat nuk jetojnë me parat e tyre. Këta jetojnë me parat e tyre. Këta duke mos jetuar me parat e tyre, nuk bëjnë asë gjithë tjetër, vetëm jo vetëm i shpërdorojnë, po shpërdorojnë edhe besimin e atyre që me të vërtet tashmë kanë ikur e kanë ikur, nuk janë më me to. Se miqtë e mi, në qofë se do të ishin pjesa e madhe e popullit me Sali Berishën, me Flamur Nokën, me atë të fjerit si e ka e Baçin, e me këtë tjetrin i cili përqafohet me policët e pastaj thot, shiko, po bëj sikur luftoj me ju, po të qatë dalin fotografi, me disa prej atyre grave cilat gënjen ose marrin shishe me benzine në për çantat e tyre dhe i hedhin në parlament, po të kishte, po të kishin popull dhe ta di popullin normalisht këtë, sigurisht bën këtë që ka bërë tani, largohet, ikën. Ajo shoqëri që i shikon, thot, o, kujt ja kam dhënë këto para. Edhe e bukra është se i marrin për ditë ato para. Vetëm tani, në qoftë se do të paguaj në gjob, dikush aty, për ato çfarë kanë ndjekur. Edhe kjo është një nga fatkeqësitë më të mëdha që mund t'i ndodhi një shoqërie, e cila sigurisht tregon shenja dhune, shenja antivlerash, shenja çurbaniteti te kreu i tyre dhe që është parlamenti. Të ata njerëz të cilët sigurisht duhet përfaqësojnë popullin dhe nuk kanë popullin me vete. Duke mos pasur popullin me vete, përdorin trupin. Po të kishin popullin me vete, nuk do të mundeshin ta përdornin më trupin. Sepse nuk është detyra e tyre të përdorin trupin. Duhet të përdorin fjalën, mendimin, duhet të shpikin dhe vendosin ligje. Në momentin që nuk kanë as mendim, nuk din as të artikulojnë, nuk kanë as popullin me vete, pastaj rriven, losin kaladi branche, bëjnë sikur janë ata të dashuruarit e popullit, kur nuk ka popull mbas tyre. Ndryshe, po të kishte popull mbas tyre, nuk ka qeveri që nuk bie, nuk ka majorancë që nuk rrëzohet, nuk ka pushtet në demokraci që nuk mundet me vota. Ashtu si kundër ka ikur në 2013, pikërisht këta që e kishin bërë lom, zullum, gjithë historinë ekonomike, financiare, po njëkohësisht edhe politike të tyre, duke krijuar gërdeca, duke krijuar çeza, duke krijuar 21 janar, duke krijuar vrasje, brenda për brenda e sapit tyre, duke vdekur njerëz, dhe duke mos i hyrë ferr në kam. Këta miqtë e mi janë dy pjesët më të turshme të atyre që nuk jetojnë me paret e tyre, dhe që janë hajnat dhe politikanët. Në këtë rast, ne i kemi në të njëjtin vend, politikan dhe hajna njëkohësisht, që sigurisht shfrytëzohen, paguhen për të bërë të gjithë marrëzitë e tyre nga taksat tona. Dakord, miqtë? Miqtë Prizmës, sigurisht ju të gjithë keni parë se si në kuvendin e Shqipërisë, në parlamentin shqiptar, deputet të Partisë Demokratike kapen me gardën dhe me policinë, shtyn, godasin, duke lënë arsyet që kanë. Ska asnjë arsye që një deputet godasi një punonjës gardës. Nuk përbën arsye, ska kërkun arsye. Nuk duhet veprojnë në asnjë mënyrë në këtë lloj forme, as përmbajtje, por duke lënë mjan këtë. Çfarë do të thotë të godasësh një punonjës të gardës dhe punonjës të policisë? Po i le edhe këto gënjeshtra, jo ishte arme, jo aty s'është i armatosur. Nuk lejohet askush të vijë i armatosur në atë pozicion. S'ka armë. Zakonisht kanë spraje dhe veprime tjera, thjesht dhuna përballet me forcën e trupit, me spraje, me ato mburojat që kanë dhe nuk e di, kanë manganele, kanë shkop gome. Armë nuk ka, nuk lejohet. Dhe s'ka për të pasur kur, sepse kështu është rregulloria. Në momentin që ti ke ardhur me armë, ke thyrë rregullore, aty s'ka. Nëse që do të thotë kapesh, të kapesh bësh mundje me të ta godasësh. Dhe kur je deputet, çfarë je duke bërë? Para shfrytëzon postin e deputetit, konsiderohesh i paprekshëm. E dyta je i dhunshëm.
i arrogatë dhe i dhunshëm, sepse nuk të ka fajin ai polici ose ai punojësi oficeri gardës që është aty. Nëse e ke, e ke me ato që janë politik, nuk mund ta kesh me ato që janë duke bërë detyrën. Atëherë çfarë është kjo lloj mënyre dhe ore, çfarë do të thotë të godasësh disa herë punojësin e gardës ose policin në detyrë? Çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë për mua? Nëse do të bëja unë një veprim të tillë, do më plastin burg. Tashi, çfarë e përsie ka një deputet maskara, vagabond, i cili pa asnjë arsye godet në detyrë një punonjës gardës dhe nuk e gjen gjë? Kjo çfarë është? Nuk e gjen asgjë. E godet me ashpërsi, e shtyn, e dhunon, edhe me fjalë, e shan. Por e godet. Në qëfë se gjithë qytetarët e Shqipërisë do t'a bënë një veprim t'il, do marrin përgjegjësi penale, ligjore penale. Deputeti çfarë? Çfarë është deputeti? Që nuk e mban këtë përgjegjësi dhe për më tepër ju tregon dhe të tjerëve, shiko kur e bëj unë, hajde bëjeni edhe ju. Dhe këtë e justifikojnë sipas tyre me mosbindje civile, sipas tyre gandizmi është mosbindje civile që duhet përleshesh me policinë dhe në një moment që i thua dhe diktaturë, kjo diktatura që ka ato policët aty dhe gardistët aty, të lejon që ti t'i biesh, t'i pështysh, t'i fyesh dhe nuk të bën asgjë. Çfarë janë këto lloj njerëzish? Sigurisht këta janë të ngarkuar nga ai që është në katën e 8 sepse ai do që të përsërisë për hatër të shkërzenit, të argitës, së lirisë, së vetes ti, edhe një herë në atë 7-ën ta fusi këtë popull në gjak me njëri tjetrin. Ta shkatërroi ekonomikisht, ta shkatërroi financiarisht edhe një herë tjetër dhe ta fusi në luftë civile edhe një herë tjetër ashtu siç e futi në vitin 1997. Këtë provokon. Dhe ato gardistët aty durojnë fyrjet, pështymat, sharjet, gënjeshtrat, mashtrimet, bashkë me disa deputete janë mrapa dhe disa deputete që gënjejnë në mënyrë fantastike dhe i shef qartas gjithë populli. Gënjen një prej fjerit, gënjen edhe qëllon edhe një prej kuksit. Mirë po. Tashi prej një familje aty vlonjate që kanë djalin edhe që shofin që është goditur i biri i tyre, ai është gardist, dhe shteti nuk i ka dalë zot. Në oret pamë në ty, këti mulnokës, edhe mulnoka vjen nga kuksi. Dhe kuksi ka sigurisht në pjesën veriore të burrave të tillë që kur nuk mund të gjuanin një njeri cili nuk po të kundërshton, thjesht po bën detyrën e vetë dhe ti i bie, e gjuan, tenton ta djegësh, ka disa marrëdhënie të tjera, pastaj ndër njerëzore. Në qoftë se shteti nuk të del zot, ai është një birë nënë aty që rri, është një djalë që e ka prodhuar nëna, nuk e ka prodhuar as shqiponja, as lopa. Dhe një deputet i pa skrupullt, jo trim, se ai ishte trim, dilte e bote rrugë, po aty ta shemin brinshat, jo tjetë deputet, po tjetë qatë dojnë, ta provojnë i e një dyqan, ai deputeti të bëjë gjëra tila, se qëfar i bëjnë, ja heqin edhe skalpin. Ai nuk është trim, është maskara, kuptohet, shkrytëzon atje rastin. Po tishte trim, do kishte bërë disa gjëra tjera. Po këtë tjetëri nga fjeri që bërtet. Më nëzori, ma mbështeti pistoletën. Të gjithë e shofin se qa ka ndodhur, mbështeti pistoletën në gjoks. Dhe një tjetër aty, femër, grua, që t'i gjonë një mbështete, i kënë zjerë pistoletën. Nuk e disë qëfar shifte kjo, kur thoshte për atë policin e shkret që i kanë zjerë, se qa i kishtë nëzjerë e polici. Base kjo shifte një diçka tjetër, që kishtë nëzjerë e polici. I duke si pistolet. Këto veprime, deri kur do durohen? Nëse unë e kuptoj që garda, policia kanë marrë porosi që të durojnë provokacioneve të një grupi vagabondash, horrash, të cilët duan pa tjetër gjak, duan pa tjetër të ndezi një konflikt, i cili pastaj përhapet poshtë dhe me antë konfliktit pastaj këta tule në tavolina, si që janë ullur në atë shtatën, në tavolina bisedimesh. Imaginoj të shi që farë maskareshe, që farë derbederësh janë njerëz të tillë që duan të fusin vendin e tyre në gjak, jo thjesht se do dalin deputet,
po që t'i lpin bëthe fishkurat sa liberishës, dhe t'i përin derë vajzës ti, e cila do të marri partin, dhe djallit ti i cili financiarisht ka marri partin. Një gjithë të tiju nuk duhet a lejoj as drejtësia, as organet e zbatimit ligjit. Ata nuk duhet lejojnë që vagabond t'il, gangster t'il, jo, vetëm t'a fusin vendin e Shqiprin edhe njëherë në gjak. Por, po i detyrojnë njerëzit, ato babalar, ato familje, atyre gardistve, atyre policve, që t'marrin masa personale nda i këtyre tipave, nda i këtyre farë deputetve të cilët nuk e kanë me Edi Ramën, se Edi Ramën sa ta i hanë atë që nuk thuhet, thot Edi Rama. Si bëjnë asgjë, e mbajnë pushtet. Ata i shërbejnë Edi Ramës në mënyrën më të qëndësishme, më të vërtetë që ka pasur ndonjëherë historia e turpshme e politikës shqiptare, e pamoralshme e politikës shqiptare. Ata janë shërbëtorët më të shelbur të regjimit, nëse thuhet sot. Ati narkoshtetit që shajnë ta. Se tishte narkoshtet, ata kishin shkuar për lesh. Tishte diktaturë, ato kishin kalbur në burgos e ndonjëri kishte hangër dhe plumin. Në qëfë se do t'ishte diktatura, e policia realisht nuk do t'kishte spray, po do t'kishte një kokër pistolete, e do t'ja kishte mështetur, jo gjoksit, po balet ati. Legend, deputeti i cili gënjen, duke fyrë dhe duke masakruar, duke shtyrë, në mënyrë të dhunshme, ato që janë njerëzit që kanë detyrë në tyre. E detyrë e tyre është mbrojnë kuvendin. Nga djegjet, nga rrahjet, nga përshudnimet që i bën një grup për 10 vetësh, një parti e cila jo vetëm i binet një kriminelli si Sali Berisha, po i binet edhe i desh tyre tashma fikse që Shqipëria duhet djegur që ata të vinë pushtet. Që ata të bëjnë pastaj një pakt me Partinë Socialiste për bashkëqeverisje. Duhet ta djegin, duhet të bëjnë njerëz terror, duhet që të vdes dikush, që këta pastaj të marrin përsipër. Këta e kanë bë zhjandër. Këta gënjejnë në mënyrë të jashtëzakonshme një popull i cili pjesë e popullit që është maskara, është ignorant si punë e tyre, që beson për një mend se këta e kanë me demokracinë, që beson për një mend që e kanë nxjerrë armën, sepse e beson më herë që duhet goditur gardisi, duhet goditur shteti. Edhe dikush e bën këtë punë? Ai Sali Berisha që pa i goditur, katër veta pa goditur asnjë gardist, pa bërë asgjë, i vraun bulevard. I vraun bulevard në mënyrën më shnjerëzore. Dhe akoma drejtësia jone mban aty në katetën, vetë ta plasin në biruz të burgut, jo 80 vjeç, po 800 vjeç po tjetë, se është vrasës, ka vrarë njerës. Jo të dënohet për korupcion, për grabitje, si që ka bërë aji, po si vrasës, si vrasje shtetërore. Njeri t'ilë vetëm aty e ka vendit. Po e detyrojnë me të vërtet, po e detyrojnë me të vërtet familjet, atyre gardizve dhe policve, që të marrin masa personale. Sigurisht kjo nuk do t'ishte një punë e mirë, po i detyrojnë, ka që maskareja.